Qetësori ka shpjeguar efit marrëveshje që kishte bërë me Oltën dhe Dejan. Ai tha se të tre ata bënë një marrëveshje për shkatrimin e Kristit, por pas daljes së Oltës ajo është tërhequr. Gjatë ditës së djeshme në një bisedë me Qetësorin, Deja shprehu se i ka një borxh Kristit ndaj nuk mund të ketë më një aleancë me Qetësorin. Qetësori tha se Deja Michel është thjesht një lojtare prime dhe se nuk e si të ndalosh të flas, pasi mund të dalë keq në publik. Ndaj Qetësori ka ftuar Efin në një aleancë së bashku kundër Deja Michel. Më pas Luizi është shprehur se do të jetë ai që do t'ia servirë Deja në një pjatë. Sipas Qetësorit, Deja dhe Krisi nuk e meritojnë të shkojnë në finale.